Atëherë dashurimisë kanalit të zyrtar në YouTube për natë komshies. Sot do të pisa pak për diçka që do të mi qëndron ke tematika e ditës, ajo Vučić kundër Ramës. Rama kundër Vučićit. Njëra nga dyja nuk ishte parashikuar në planin e vizitës zyrtare të Vučićit me Ramën në Beograd që të hitej për Kosovën. Por Rama foli për Kosovën, gjë që nxiti irritimin e Serbisë dhe të nxjerrja e Suratën. Dhe për që do të në nxjerrja e Suratën, e për që e këto. Kot, jam i bukur për nej, atëherë, kuella më betë pa. Kjo gjë solli irritimin e Vučićit, Serbisë në përgjithësi, duke prishur atë marrëveshje që kishin bërë gati me bërë. Çfarë ndodh? Ai tha që Serbia është e njohur nga 105 shtete të botës, si shteti i pavarur dhe sovran. Që deri diku është e vërtet, por deri diku ama nuk është plotësisht e vërtet, sepse 105 shtete e njohin në të gjithë botën, duke marrë parasysh SBA-n e shumë tjera. Por nuk është kjo çështja. Çështja është se Rama nuk do të kishte përmendur çështjen e Kosovës. Po, çështjen e Kosovës. Në këtë vizitë miqësore, sepse nuk ka lidhje Kosova me vizitën që bëri Rama në Maqedoni, në Serbi. Nëse çon si ka kjo. Më bëri përshtypje në momentin që Rama foli për Kosovën, Vučić çoqi kufje nga veshje do filloi çeshte. Nuk e di pse, nuk e di pse në fakt. Por prapë ishte një lëvizje që mu më boni shumë përshtypje. Se sikur e preu në besë, e kuptoj, ka pjeqeshmja, por sikur e preu në besë. Si duket kështë disa marrëveshje kanë bota me atë fare. Por nejse, ishte një vizitë bukur. Shumica e radiove në Serbi nuk e përkthyen çfarë tha Rama. Ndoshta për të mos hapur irritimin në popull serb ndaj Vučićit ose ndaj Ramës, nuk më e vesh. Okej, lini mendimin tuaj mbas sinjalit akustikë me drejt mos e utova. Lini mendimin tuaj për këtë temë. Për punën e Ramës në Kosovë. Normalisht, dikush e fiksoi si droni, si shqiptar droni dytë në vizita e Ramës në Serbi. Por unë personalisht nuk e besoj kështu. Ka qenë një vizitë bukur, një vizitë paqësore, miqësore, mes dy shteteve që pretendojnë bëhen miq. Por nëse lini mendimin tuaj pa sinjalit akustik, lini mesazhin tuaj, lini mendimin tuaj. Koptoni. Bëni sa më shumë like, share dhe subscribe për vizitën e Ramës në Beograd. Nga visi. Ciao.